Mos u fokuso të arrish të bëhet postimi viral. Fokusohu që të kapësh atë vëmendjen e këtyre personave. Në ideal janë target grupet apo njerëzit që një biznes do të fitojë më shumë. Janë klientët që kanë nevojë për shërbimin që ti ofron, kanë buxhetin që mund të blejnë atë që ti ofron dhe kanë një lloj urgjence që mund dhe i intereson ajo. Dhe ata janë personat që duhet të komunikohet më shumë. Ne themi, sidomos media sociale, më shumë se sa mos u fokuso të arrish të bëhet postimi viral. Fokusohu që të kapësh atë vëmendjen e këtyre personave që kanë nevojë, që në momentin që ti del para, informon për benefitet dhe avantazhet që ke, ata mund të kthehen nga klient potencial në klient blerës. Dhe në momentin që kthehen klient blerës dhe në momentin që shikojnë vlerën që ti ke, sjellin dhe miqtë e tyre nesër. Dhe pra, atë që bën ti të marrësh një kthim investimi. Mos u fokuso ta bësh virale për një audiencë që nuk i intereson Pra ajo që ti baza e ofron. biznesit, baza e klientelës janë këta, klientët ideal të biznesit.